Të botrave, paqja dhe mëshira Allahu që ushim për njerë më të dashur, për mësusin e njerëzimit, për Muhammedin alayhi salatu wa salam, për familjen e ti, për shokët e ti, dhe për ata besimtar të cilët përcjellin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Vëllezër të nderuar, elusim Allahun e lartë madhëruar të bën kabull inshallah namazin e xhamas. Elusim Allahun dhe lëshan të shëron të smurët tan. Elusim Allahun të mëshiron të vdekurit tan. Elusim Zotin që varrët e tyre të i bën kopsh pe kopshëve të xhennetit. Elusim Allahun e lartë madhëruar që ky muaj i Ramazanit i cili kaloi, o vëllezër, Zoti inshallah pas pranon nga ne agjerimin, Zoti pas pranon nga ne inshallah edhe sadakat, edhe zekatin, edhe fitrat, edhe namazin dhe çdo vepër të mirë që e ka bërë muslimani gjatë muajit Ramazanit inshallah. Kemi dalë pas çfarë në ditën e Bajramit, atëherë kur pasi ta falim namazin e Bajramit, thërret një thirrje dhe thotë: "O ju që keni agjeruar, që tash kthehuni në shtëpitë juaja, jeni të falë nga anë Allah." Inshallah, vëllezër, Allahu neve na ka falë, por nuk do të thotë që ne besimtarët ja vlejmë kemi vetëm besimtarë të mirë brenda muajit të Ramazanit, edhe pastaj të vazhdojmë me abazën e vjetër. Prandaj, ka thonë një dijetar, thotë, sa i mirë është ai besimtar, i cili është i mirë edhe në Ramazan, edhe pas Ramazan. Sa i mirë është ai besimtar, i cili është i mirë edhe në Ramazan, edhe pas muajit të Ramazanit. Prandaj, kur përmendim gjitha këto të mira që i ka përjetuar një besimtar, gjithsesi, neve na vjen në hatër ajeti kuranor ku Allahu thot: "Ma yef'alu Allahu bi'adabikum in shakartum wa amantum", thot, e çfarë ka Allahu me dënimin e juaj? Pra në formë të pyetjes vjen. Çfarë ka Allahu me dënimin e juaj e falënderuat dhe i besuat? Amentum wa shakertum, in shakertum wa amentum, do thot, nëse na e falemderojmë, nuk ja paksojmë sundimin, po nëse na i besojmë, edhe dita nuk ja shtonë pra sundimin ati. Wa kanë Allahu shakiran alima, Allahu është mirë njohës dhe i dishëm. Shiko si përfundonë pra, Allahu nuk e dënon ata që falemderojmë, e asë që besojmë, mirë po Zotin më në fund ka thonë, Allahu është mirë njohës edhe Allahu është i dishëm për ata. Do të thotë, Zotin nuk ka të bëjë me dënimin në tonë, o vlezër, nëse i plotësojmë di kushte. Nëse i plotësojmë di kushte, të jemi falëmderuës dhe ne pra të jemi besimtarë. Të jemi falëmderuës ke pa, pështë cili një shemë të kësaj bote, kur dikush të banë një të mirë, sa herë i thojmë në ati falëmderit, faliminderit, faliminderit, edhe gjithmonë në sevë që e shofim, a thua të dalë hapish sa më kibo mu e mirë. Mirë po, ja që njeri ndohë të njerë nuk ashtë mirë njohës, edhe nuk ashtë i dishë me ato të mira që ja kibo dikujtë. Mirë po, Allah të thotë, wa kanë Allahu shakiran alima, Allahu ashtë i gjildi, ashtë i mirë njohës, por ashtë edhe i dishëm me ato veprat mira të cilët ne i kimi bo besimtarë. Por ka një ajet që të rëgjëmon të ndërruar, sepse ne inshallah sot do të nalimi në ç'farë pas muajit të Ramazanit. Lindë pyetja, cili është pra misioni jonë pas muajit të Ramazanit, ç'farë duhet të bënë për besimtarë. Ka një ajet që besoj se në përmekti ajeti nga mëshira e Zotit që e ka për robin e vetë, ndë njëherë e nga cmonë në trurin tonë. Jo që Zotit dëshiron neve me në dënu, por nga mëshira e ti ka thonë kështu: "Wale në dhikon nehum min el adhabil etna, du në el adhabil ekber, le allahum jërgjion." Ka thonë, ne do t'i shirojmë atyre dënimin më të shpejt pra në këtë botë, para dënimit të malë në ahiret. Ndoshta do të rrhiqen prej të këshijave. Ndoshta do të rrhiqen ato prej të këshijave. Këto nuk është qëllimi që Zoti o vëllezër dëshiron në robin e vetë të dënon. Sigurisht, prindi për fëmijën e vetë, kur ndonjëherë ja të rreqë vërreqën, apo ndonjëherë kur e dënon, a e dënon nga urreqja ndaj fëmijës vetë, apo ndonjëherë e dënon nga dashuria, nga mëshira për fëmijën e vetë. Sigurisht, pra, ndonjëherë dënimi, për shembull, ja merë telefonin, nuk ka me majti 24 orë. Nuk ja plotëson një dëshirë të tij, sepse nuk i ka marrë notat e mira.
janë do gjona që janon disa sankcioni fëmijës nga prindrit. Këta nuk e ban nga urrejtja, këta nuk e ban nga I noti për fëmijëneve, por këta e ban që ta kupton se një gabim që ke bon këtë vit, nuk ja blin viteve të arshme me bo, do të ndoshta, a I do të rhiqet nga jo neglijenës që e ka pas për detir me krim brenda ati viti shkollor për shembul. Prandaj, kur Zotë e dënën në robin e vetë, nuk është nga urrejtja, por është nga mëshira e ti, e që nga cmon edhe trurin edhe zemrën e besimtarit, ku jemi në këtë rast në si besimtar. Prandaj, vlezër të nderuar, të gjitha të pëkandshme që në ndodhin neve, janë pjesë e një dënimi të Allahut, edhe neve në tërheq vërejtjën, një dënim që vijen në këtë dunja, një dënim që vijen në këtë dunja nga anë e Allahut, që mos vije pastaj në botën në tjetër I cili është më I madh. Shkalla më e lartë, xhamati I nderuar, shkalla më e lartë e besimtarit është e që Allahu kërkon pranga ne, do thotë të meditojmë na shumë thellë se si ta mposhtim nefsin apo epshin tonë. Si ta mposhtim nefsin apo epshin tonë, e cila u dhezër, për përmendin në fjallorin e gjamis, pra nefsin e din, gjemati shka nefsi, apo shqip epshi, është pjesa ma erët e njeriut në zemërën e ti. Sepse, për shembull për shejtani, Zoti neve në ka bo me dije, thot kja është armik I përbetu me juve. Do thot, keni kujdes, sepse ki mund ju mashtroj. Po shka ma interesant, ka thon për kurthat e shejtanit, ato janë të dopta krahasim me një besimtar të fortë, në rregull, por atë që e bartim me vete, o vëllezër, e që është nefsi, e që shumë të njeriun e ka degradu nga jeta e tij, nuk ja ka dhënë pra jetën e merituar në këtë dunjë, vetëm si rezultat I asaj që në vend të arsyes, në vend të logjikës, o vëllezër, në vend të veprave të mira I ka dhënë përparësi pra epshi. Ka një jetë kuranor, ku Allah ka thonë, وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَ Surtur Beledash, do thotë, e çfarë të mësoj ti, se ç'është pra el-aqabe, do thotë një rrugë e vështirë. Gjithash, në gjuhën arabe, el-aqabe, e ka për kuptim pra një rrugë e ngushtë, një rrugë e ngushtë për të cilën, mund, në mes të cilës mund të takojnë, të kaloj vetëm një njeri. Kjo është e rrugë e ngushtë, pra, atë në të rrugë mundet me kalu vetëm një njeri. E që thash, kanë thonë djetarë të vlezë, kanë thonë djetarë. Për atë rrugë, pra, e qëfar të pari ti të disë që është ajo rrugë e vështirë, ose duhet të kaloje me atë njeri e mira, e sinqerta, gjëja e devotshme, e drejta, apo në atë rrugën e vështirë, duhet t'ja japim për parësi vetës sot, edhe t'ja japim pra nefësit tonë. Jam di opcione, o vlezër, ajo rrugë e vështirë, që Zoti ka thonë e qëfar të bëri ti të dishtë, se qka është e rrugë e vështirë, e l'akabe, është për qëllim një rrugë shumë ngushtë, në mes të cilës kalon vetëm një njeri. E atë një njeri ose e bartë me vete epshi, ose e bartë me vete punët e mira, edhe ato është kej qëfar ka me të bojnë me atë në punët e mirë. Prandaj, kur përmendet me një rasë, kur Davudi a.s. e ka betë Allah në gjeleshanë mu, o Zotë, si mund të gjenjë apo të njoti, kështu pra e ka betë Davudi a.s. Allah, o Zotë, unë si mund të gjenjë ti apo të njoti, I ka thonë Allah, o Davud, lere nefsin tënë edhe do të më gjenjësh mua. O Davud, I ka thonë Allah, lere nefsin tënë edhe do të më gjenjësh mua. E gjithëm pra Allahu në vlezëm rënda mujtë e Ramazanit, sigurisht, lam haja, lam bia, lam epshin, si të tonë në vlezëm rënda farmanire ka në gjeru, edhe veshë jo në gjeroj, edhe mendja dhe zemra jo në gjeroj, rënda mujtë e Ramazanit, e pa më shfarë do të thotë me qenë afërsia ndaj nga të Allahu, e pa më pra, këta në përjetu më në shpirtresh, e më që e kemi përjetu shpirtresh o vlezëm, atëherë, a thua, linë pjekja, e cilat duhet përsëritet me sigurin me ndjet tona. A vazhdojmë të jemi besimtarë të mirë edhe pas Ramazanit? A ja vlenë me thonë, po, ka Ramazan edhe pas Ramazanit? Pra ka Ramazan edhe pas Ramazanit? Jo për gojimit, e pa më shfarë është knasi shpirtrore, jo I hidhërimit, e pa më shfarë është ajo, mi dhonë jo I hidhërimit brenda mujtë Ramazanit,
E kështu besimtari, kur jeton, pra, kur jeton asaj rrugës të vështirë, që kalon vetëm një njeri, me vete I barti moralet e mira, dhe nuk ka vend pra në të nefsi, epshi, që në këtë mënirë pra na do e gjejmë, apo do e njohim Allah. Prandaj, ka thonë ki djetar, gjë e më rrezikshme për muslimanin atëherë është kur ai pra shkatërohet nga brendësia e tij. E shkatron pra vetën nga brendësia e tij. Prandaj, gjithsesi secili nga ne duhet të bëjë një kryengritje o vëllezër. A dini çfarë do të thotë kryengritje? Mi thonë epshit ndaj. Nuk ka vend pra mendjen time dhe zemrën time I natin ndaj qetërt. Ja Ramazani pas Ramazanit apo nuk ka vend zemrën time xhelozia ndaj qetrit. E pa më çfarë është pra me hek I natit edhe me përjetu çfarë është dashuria për qetrin. Mi thon unë edhe ti pra edhe pas Ramazanit nuk ka vend zemrën time urrejtja ndaj qetrit. Edhe tamam secili nga ne e përjeton çfarë është pra një besimtar I mirë brenda dhe pas muajit të Ramazanit. Allahu në Kur'an I Kerim ka thonë وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ Ka thonë Allahu në Kur'an I Kerim Ne e kemi krijuar njeriu dhe e dim se shpëshpërit për ajin vetë vetë Zoti ka thonë ne e kemi kriju njeriu edhe e dim pra se çfarë mundet me pëshpërit për njerën vetë vetën e ti. Pastaj ka thonë Allahu, wa nahnu e krabu I lejhi min e habli lëvarit, dhe ne jemi më afër ti, se sa damari që I hec pra gjaku që I qërkëllon trupin e ti. E shikon e gjemohë. Ka një mendim që gjithmonë pra e qojnë atë nanë anën negative. Këshire, mendoje se Zotit e ki më afër se sa damarin që e ki më brenda që akullon gjakën, në regullë dhe kjo, nuk mohohet, por duna duhet të mendojmë pra, e ashe sa afër që ndronë Allah, më afër se damari dhe gjakën tona që e kemi pra që akullon. Do thotë, kja është dashuria edhe mëshira për robin e vetë të vëllezër. Sigurisht pra, kur je I semur, edhe kur dikush që ndronë afër, edhe ta që ndronë pra një kodë gjatë, që që ndjenë pra vetën, edhe pse e ki smundjen, edhe pse e ki gjitha ato mërzia, kur dikush tri apër, je një mirnjohës nda I ti se, po filonim ka nejt nga të shumë me vite, gjallë e ka qirë babën e vetë, kjo në shumë në regu. Pra ka një përkraje morale që e merë pra ai prind nga one e gjallit vetë. Po kur e mendojmë në ovleze, kush në rri afer neve? Kush në rri afer neve? Aji pra I cili ashtë I më shqirë shumë ovleze. Aji cili ashtë rahim e ka kuptimin I më shqirë shumë dhe I dhimë shumë për robin e vetë. Një njeri I cili nuk ka dhe më shmërin ndaj njerëzve ovleze, e si mund këtë pastaj Allah ndaj ti dhe më shmëri kur aji nuk dhimbet për qetërin. Pra ndaj, përderi sa Zoti e di çfarë pëshpërisim në zemra tona me gojët e tona, imaginoje unë edhe ti me pas Zotin për nga mëshira gjithmonë afër ne. Nëse mendojmë, vëllezër, përderi sa e përmendim çfarë përjetimi për neve ishte muaji I Ramazanit. Çfarë gëzimi kur ulim nga ne kur ulshim në sofrën e iftarit. Çfarë kënaqësie e madhe o vëllezër. Edhe sa e kemi afër Allahut, secili ka ne nga ne ka pas një lutje që ja ka drejtuar Allahut. Secili nga ne o vëllezër, secili ka pas diçka që ju ka lutur për Zotin. E kjo është afërsia e madhe o vëllezër, që Zoti pra qëndron afër robit vet. Edhe ato në momentet më të mira kur ulën në sofrën e iftarit, kur e dim se pejgamberi alayhis salam pra ka thonë nuk refuzohet lutja e agjerusit pra në kohën e iftarit. Nuk refuzohet, ama po ja bojmë na, ja banëm një lutje dikujt për shembull, po ja bojmë një lutje dikujt për një punë me na kri, apo kur ja kajmë hallin dikujt. Problemi që e kemi, ja hazojmë të një detale, a I në qirë, në ndonë, ma në punë, qëfar këmë atë thotë, Zotit një modë dhe vallaj që s'po di shka me të tonë, s'po di
dishka me të botë tim. Ashe, më në fund për në thotë Zotit tim në divorë, se s'po dishka me të botë tim. Nuk që pion, nuk kam qeter. E pra besimtarë në kësë rase, pra kujt i lutet, pra i lutet Zotit vetë, edhe lutjet e tije janë pra më të ndryshme si cili pra, nga bata, nga nani, nga bata, nga qëtë, edhe ajë pa një lutjet e pasashme, edhe i lutet Allah, sepse e përjeton se Zotit është më afër damari tonë dhe që qarkullon pra gjaku ju në trupët e tonë. Pra ndaj të vëzër të ndëruar, unë edhe ti, gjithmonë pra duhet i mendojmë të mirat e Zotit, apo thonë më drejt, obligimet që i kemi nuk janë përrej mundësive tona që nuk mund nga mitri. Nuk mund. Me thonë, po, Zotit e ka po obligim ka agjerimi, mirë po ja që nuk po dalë, nuk po ja dalë ka agjeru e ta. Po mirë u vëzër, na që agjeru. Edhe ajë që nuk miloj, pra këtë mund të Ramazanit. Qëfar neve mamurën në dojë, e qëfar përfitoj aji me tonë, të në të linjen. Unë nuk minoha, me këta unë po dalonë nga ju, me kur gjohë dhe zërë, absolut. Për punë razim, atër në qëfar e kimi përjetu, do të të shiron të e aji të përjeton dhe një po, nuk e ka shiju atër dhe zërë, nuk e ka shiju. Pra taj, kur bëhë një të linjë mes besimtari dhe jo besimtari, ka një djetar i shamit në punësi ka thonë shtohë. Cilja ka thonë dalimi mes neve edhe mes atyre. Ka thonë jo besimtari, për jo besimtari i thonë qëfar të dojë. Ka thonë pasaj për jo besimtari, për në halë qëfar të dojë. Dërka që besimtari, ka thonë ashtë në disiplinu. Kënë ashtë disiplina jo vëzhdezë, kënë atë e unë jo që ka bukë në zoti për ne besimtari. Aji pra përra qëtë, bëmë qëfar të dojë, hanë qëfar të dojë, pijin qëfar të dojë për asenja, ullet me ka të dojë. Apo, edhe ishë që nëllot me ka të dojë, ndërka që ne nuk kemi gjithë me këto, Zotë i ka honë hanë dhe pijin, mirë po ka një regula qëfar me honë dhe qëfar me pijin. Allah në edhe në ka po me pijin kush ku që është shëshëru si jodë për në këtë dunja, e dim pra kush është shëshëru si jodë në vlezër. Në nërkullu me gjithë ato që ka mendojnë se neve në dhe jo. Pra ndaj, përderi se një besimtar, sakrifikonë në vlezër, nga dirije ati, sepse aje në ndonë, jo, mund në ule jo, në ule me finonë, në redu, këtë sakrifiku nga diria, mirë po këtë diri, kush në ka mundësu, në ka mundësu për azote, mund të adërti me jetu në brenda, kur njizave që ka mundë për azote për neve. Pra ndaj, besimtar në vlezër, e në ndjejë apërësi e ti gjdo herë edhe në Ramazan edhe pasë Ramazan. Këto edhe nërme në përbjekët për internetit shqipëmi se e sa të piklum që u tri mujë Ramazan. Sa të piklum, sa i lahia e sa mërzeqëm që u tri mujë Ramazan. Jo, na duhet të mëndonë në tjetër në vlezër. E sa të zuar që ishim që u tri mujë Ramazan. E dini pëse? A dini pëse sa të bunë për që ishim që këri mujë Ramazani, sepse Allah ne në mësoj pra me pas jetër, nuk ne mori pra shpirët e tërë që ne më tonë bëdejtër o lezër, ne ishim të gjatë. Allah neve ne në mësoj pra ne Allah shëndetër. Zoti neve ne në mësoj me parë në masë, të rabije edhe me grifonë me të zbarë, ne në mësoj me honë edhe në nëzë gjatë o lezër, me honë edhe një sabatma, ne mësoj Allah me agjëru. Përmenjët në një rast, nga një shokit e mamelë të marini se dhe të zërëm, dhe vëzë e një parë kash. Dhe të kikë të zonë se, në praninë time, do të beri sa ka qenë gjokit e mamelë të marini se dhe e pranuan në dhe edhe islam. Gjokit e vërtetë, dhe zërë, që përmenjët në dhivët e vërtetë, kam pranu islami, edhe ato në atë moment kam në vendosë, tamam më ju përkushu pra jetës, dhe qenë edhe muslimat një mirë në breda kësa jetë që Zotë jetë apara t'ire. Edhe, përmenë në tërë këse, dhe të pashë në andër, se njën i prej pire, disë si dëshmorë, ndërse i vitin, disë vitin e arshën, pra një vetë ka jetu ma shumë se ti që ka vdej dëshmorë. Edhe në andër këpase, në dyrë të gjennetit, ki i dy i ka hi në gjennet para ki i parë, që ka
ditën e nesër më duke kallëzuar shokëve vetë çfarë paqe kanë pranuar Islamin ato ditë vetë, edhe çfarë ka pasur në ëndrrën e ëndrrën e tij. Kur kanë dëgjuar për këtë, këtë për këtë ngjarje Muhamedi alayhis salam ka thënë shok. Ka thënë ki pari, ki pak ki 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 po hi me hin, ki po do me hin xhenet për atë. Ka hi më parë në xhenet, sepse ka jetu edhe një vitë ma shumë se ajë, edhe e dita ju ka më nësu me agjëdur mujnë e Ramazan. Unë nuk po di se njëni nga ne mu mërzit shumë shumë që shkoj një mujnë e Ramazan. Loj loj lahirë, e loj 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 shrini, me të shqipirë në të mamë për shalë në do, u mërzita shumë, jo? Unë edhe ti nuk duhet mërzitin, por nga duhet jemi të zumë që Zotit, ne ka mësu o lezër me një numër nga dhe të duke edhe këtë mundi të Ramazani, po për sahabët, generata e parë o lezër, nga në bodë doa, gjithë mod edhe gjash mund e gjithë nga në duke që Zoti, dhe a ketë për anubra, atë atë gjërim që e kanë doa. Terrorizmi për të të lezër, ka rrinë këtë djetarë ka tonë kështu. Ka tonë pra, për një disimtarë për një ashtë që dela e përëndimi nuk ka shumbil, nuk ka shumbil në natët e fundit të mujtë e Ramazanit. Sepse, disa mujtë e Ramazanit e vendoj me hinë në Ramazanit e pasaj Zotin unë i falë gjënonë. Ka shumë tonë një djetarëve ka në tonë kështu. Ka në tonë në lezër, istighfari dhe kërkimi i paljes është shumë në rëndësi i parë se nga arë Ramazan. A di një pëse? Sepse unë edhe ti, kur të hinë të ramujnë e Ramazani, të hinë të ramë paljen e Zotit, të hinë pa gjunaje. Jemi mirë, të bëhme edhe ma mirë. Jemi mirë, të bëhme edhe ma mirë, o dhe zërë. Pra daj, nuk ka shumbil për rëndimi vetën mujnë e Ramazan. Dera e rëndimi. Të mami ka vërat një shma, që ta është të bëj dera të mira. Për kundrazit, istighfari, neve duhet në shëtëron të në jetën në vlezër. Në dyllë dhe mujë, brenda jetë të sonë, brenda një viti që jeton një besimtarë. Brenda e valën të në vitërin ka thonë, kur ja i bërë një vitërin e sërëfru ala e në kusëhi, la të të mëmu, mi në rrashim e t'ilda. Ka thonë, prakua i në rrëmë të mi, të cilët ku jeni nga kua me të njime, mos i rrëmë një shpresa në Zotin e Jumë. Ose unë më shpresët në Zotin ju me tonë që ta shukri Ramazan, a i përdojnë në Zotin ju të minja apo jo. Ka përmi të tijë vërë, ka duhet me ndojnë në gjithë modë, një svitëpari të tijë, e me duhet në shështonë në gjithë modë, për deri sa jemi gjallë në të momentë. Përndaj, duhet me pasë kujdesë, duhet me pasë kujdesë, për deri sa Allahu të në të rinë ka thonë, e i gjallën me aduda, ka thonë janë në bitë të nëmë edhe kjo jetë e jo në vëzër, a me ditë në nërëmë. Po shka në shme e mira me këptu se edhe kjo botë i ka ditët e nëmërume. I ka ditët e nëmërume. E me që ditë shka pra në këtë botë, e ka me e ka me numërin e vetë sa këtumëra, vetëm që Zotë i e ti, edhe për jetën e tonë, edhe për jetën e kësa i botë. Atë, hajtë e gërdojnë, hajtë pjallonë i jo në vëzër, hajtë se kemi kohë. Që kjo me besimtarëve në përgjësi pra, në kërdojnë pra duke tonë se kemi kohë. Studenti së pëmunët me kalibitit se kemi kohë, kemi kohë dhe ta më hamë për vijën se mesëri, për kanë që përgatitur. Ai që janë shbujt, hajse ka vakt edhe në pëmunët me kri punën në kohën e duhet. Zanatlia e kalonë zanatin e vetë, hajse ka kohë, unë kër e marë dhe zanatin atëherë, edhe kështu që si cilit, në profilin mundësit e veta nuk me ajapim hakun asaj punë që duhet me kri. Pra, përderi sa nashkoj ki mui i Ramazanit, interesante anë se do të kaloje gjithë shka u vlezër, me që kalon pra gjithë shka që e ka fillimin edhe e ka mbarimin, hater ajde unë edhe ti e kalojmë pra jetën e me besimtar, me në mukon edhe Ramazan edhe pas mujtë e Ramazan. E sigurisht pra, është mirë t'ja përkujtojmë gjematit tonë, me që edhe gjallarët e kanë përmenjë edhe ditët e fundit, ato 6 ditët pas mujtë i Ramazanit për të mujtë Ç'farë. Apo, edhe 6 ditë qira, me mujtë me ininua vëleza, për nga shpërblimi, ka thonë për nga meri a.s. ma është sukur kër ininon tanë vitin. Tanë vitin në vëleza, 30, ka 10, pra 300, edhe 6 ka 10,
365 janë bajram. Ai që i ka mundësi se më slatoj të ka. Pastaj me bëna agjerimin, me bëna agjerimin të kronën të tejtë. Kronën të tejtë, sepse, u këta po e përmeni kronën të tejtë, se atim dhe aqeri jo kojë shna për një shumë në të se ato janë në përpuna. E na nuk kemi në përpuna, se na jemi të e drejtu që ta shka, do të bere që bërja zaj, as do të bere që bërja zaj. A do të marim të tesë një bashkimi europian, ato do të marim një bashkimi europian. Na që këtë gajle që ne kemi, edhe na mulgarin e punë, nuk shirim gajle të tona, nuk shirim dhe reqetin të tonë, nuk shirim të gjanin të tonë, e me ta në të ku, e dhe në nëzirë të profundin. E të banë konë, hajde të aqesën statusë, nga nena që e banë, po ma me mejnë se do të ketë reformativë që e prisa, po sot ketë reformativë që e prisa. A do të beri që e qeveria, po sot beri që e qeveria. Në këto gajle në urlazë në urlanë, po, në urlanë të jatoj gajle, ati në funksionarëve që kanë bon milione, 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 edhe ma në fund, unë edhe të turë në gafër, ato si të të sirë. A ki po ato që shë gafë që ta shku bje kohë e sirë, se nimi dhe nërë, nimi dhe nërë, nimi dhe nërë, a i të për nimi dhe nërë, shko për gafë të nejtë në këtu si gratë, se nimi dhe nërë, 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 nërë. Që të nimi dhe nërë, kohë nëse pranojë, absolut, absolut veqë, po unë edhe ti, adi i përvej një punës, kush se cilin punën e vetë, kush se cilin dërtimin e vetë, edhe ti bon shkë zoti vetë vetës, po që të maqini vetë vetës. E dhe ajtë të në të këshirë, ti e kja është që do për punimi dhe dashë në kanë. A i ka me të po, kja është që ma kja në mundorë, unë e këtë duhet me dhamë të shka që e me rritarë. E këshu për se të e vëlezë, duhet ta me ndonë të këtë botë, edhe për e përfundoj, në antirë të kërë si ku ka fanë të dhavë, ku ka fanë, ka fanë, jeton sa të duash, por do të desësh. Pasaj ka fanë, duje ka të duash, por do të gargohesh nga i. Ka fanë, punosh fakt të duash, por do shpërtejsh për atë që e banë, edhe ka thonë çdo dashuri që do të thotë Allahu për shkallën e se. Lutim u vlezër që dashuria jote për Allah gjithmonë të jetë në afër ne, atë për kimi dashurin Allah, me siguri shumë bekër në mira që janë të tjerë nëse besimtar, këtë për fund vlezër, lutim Allah që Zoti të ka pranuar inshallah të punë gjatë në gjithë pa bekër në mira që i kemi vënë në besimtar, inshallah Zot, nëse na jep jetën deri në ditën e ardhshme, do të jeni nga ata të cilët përsëri do të jeni nga vetë mirë edhe më në kontribusin e Zotit që gjithë dëshira e secili pra me dalë me iman nga kjo botë e Zotit inshallah neve do të na pardë të mëshirë nga më mëshirat sepse ai që mendon se me vepër të veta ka me hinë në gjëna e ka të vetë pe ma bedja në se rame ka fa më shumë të dhe asë mund nuk do të hinë pra në gjëna me vepër të mija nëse nuk është mëshirë Allah Zotit inë pra në shumë mëshirë Një rogë një të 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 të